Apo e zidushti? Merë mikrofonin. Edhe të natër që kisha. Jo, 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 atë që kisha. Një poezi. Jo, atë që kisha, një poezi. Qëfar ditin në një reciton në një poezi tjeder, qëfar të duash dhe... Ta jo kamer. Basit të mbarosh, ne do dalim direkt në publicitet, nuk do themi asin gjë, ti do shkosh prapa të kamera dhe do bësh dhe një herë ato. Do ti të marosh dhe një herë njerëzit dhe ne e mbyllim. Në regullë regjia? Po, ma thua. Unë s'ka dhe një vjersh të... S'ke një vjersh tjetër. Po një këngë tjetër. Vedëm do t'a shpikë në fakt. Shpika! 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 Shpika një të para! Dhe mbasit mbarosh atë fjalin e di veti, ë? Shkollë dhe njëherë aty të kamera, aty afer, si që bërëm më përpara, fap! Dhe ne ikim direkt e mbyllim emisionin. Kështu që miq, ne e mbyllim Good Morning Albanians për ditën e sotme. Shihemi nesër. Ne do shihemi nesër, po është momenti që të bëj një tjetër recitim Giseli dhe një tmerrim tuaj. Qëndroni aty, ha? Gati, filla. Sonte, këtu në këtë natë, po vinë Halloweenët. Aty, aty. Gjarpëri, ishte një gjarpër, i madh, ku e pash, u tmerrova. Wow! Si të bërja i gjarpëri kur ti u afrove? Të friksoj. Natën, do vinë në shpit tuaj. Po? Dhe do bëj? Si do bëj Gjarpri? Si do bëj Gjarpri? Si do i trem Gjarpri? Uaaa! Bravo!